bëra? Çfarë bëre? Asnjë gjë s'bone pra. Mos e ngrej zërin Edhe mos më trego mu. Zërin me mua, mos e ngrej më. Hera e parë që hera e dytë që e bëj me ty dhe prapë e njëjta gjë. Po thjesht tregon veten. Zërin me mua mos e ngrej. Tregon veten. Se sa herë të jep besim ty ti ta përdor dhe keq përdor se do me të nxjerr zërin me mua. A çfarë zëri po të jem se po diskutojmë çfarë jo, zëri pse e me këtë format. Je me zë të lartë. A, diskutimi është me zë të lartë, ë? Po. Këto armë do përdorësh. Jo, mos është armë fare, po të them zërin me mua mos e ngrej më. Bravo, trego veten. Thjesht Kresi po të thotë, lutem bëj lojën tënde me mu, ka mundësi mos ma përmend fare më emrin. S'jam të lujt fare valla. Jo, je tu lujt, je tu bë super skema se hyre mbas meje, gënjeve për Mirin. Po pse si thua asaj gocës që është duke bërë super skena? Edhe vazhdo. Pse si thua asaj gocës që është duke bërë super skena? Vazhdo, pse si thua asaj po vjen dhe ma thua mua po bëj skena? Pse si thua asaj? Pse si thua asaj se ajo na ka pa të dyve këtu? Apo për atë, për atë nuk janë skena, për mua janë. Që ça i them asaj, i them asaj, ty s'ka ç'të duhet. Ça them ty, se e ke shoqe atë. Po e kam shoqe.